إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Me të vërtet falenderimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Ate e falenderojmë dhe vetëm prej ti fali dhe ndihmë kërkojmë. Ate të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kusht ta humb. E ate që Allahu e ka humbur nuk ka se kusht ta udhëzoj, dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetëm dhe pashok është ai që meriton adhurimin. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos vdisni vetëm se duke qenë muslimanë. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. O ju njerëz, friksohuni Allahut krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar ju me një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam. Dhe prej tij, kjo e bashkëshorten e tij Hawa, dhe prej atyre të dyve kjo është shumburra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni dhe ruani lidhjet tuaja farefisnore, se më të vërtet Allahu është mbi ju mbikëqyrës. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Ju a mundëson ju Allahu i lartësuar të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, më të vërtet që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayru al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Fjala më e mirë është fjala e Allahut Azza wa Jall. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bidat, dhe çdo bidat është në humbje, dhe çdo humbje është në zjarr. Ibadallah, qëndrojmë sot në një tjetër temë dhe pikë përkujtimi të rëndësishme, është çështja e furnizimit. Shumica e njerëzve që punojnë në këtë jetë dhe merren me punë, hallin më të madh e kanë tek furnizimi. Është pjesë e jetës dhe me pa tjetër të ndodhë. Por ajo cila nuk është e pranuar është që njeriu besimtar të harroj furnizimin e ti, ku Allah subhanahu wa ta'ala në ka urdhruar në Kur'anin Kerim: wa të zawwadu, furnizohuni. Në rast se njeriu nuk furnizohet në këtë jetë, ka humbur qëllimin
وسنجا جليمي يارستي لقد بوت إذا هم بدنا دي شمرية ديتا الزمرس الشبيرتت dhe gjallëria e besimit në zemrën e tij, për aq sa ai ka mangësuar nga furnizimi i tij. Bëhet fjalë për furnizimin me vepra të mira. O të zëvëtu fe inë khajra zadi të kua. Furnizohoni, dhe furnizimi me mirë është dhe voçmëria. Rawa Muslimun fi sahihihi an Ebi Hurairat radiallahu ta'ala anhu wa arda. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه من أصبح منكم اليوم صائما قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه أنا قال النبي صلى الله عليه وسلم من اتبع منكم اليوم جنازة قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه أنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطعم اليوم مسكينا قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه أنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عاد منكم اليوم مريضا قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة رواه مسلم في صحيحه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه نكت حديث تزيلين ترسفتون إمام مسلم صحيح ندي نترقون سبيغمبيري صلى الله عليه وسلم يدريتوا شوق ودتي دوكي بيتر e ndodhë dhe që pejgamberi alayhi salatu wasalam t'i pyeste shpesh. Sidomos pas namazit të sabahut. Sa që i pyeste pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe komunikonte me shokët e tij dhe i thoshte kush prej jush ka parë ëndër mbrëm. Flisnin dhe diskutonin për çështje me të cilat gjallëronin ditën dhe jetën e tyre. Dhe nga këto bashkë bisedime dhe pyetje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilat duket thjeshtësia e tij sallallahu alaihi wasallam me sahabët radiallahu ta'ala anhum ajma'in, ërse ju drejtua me disa pyetje një ditë dhe tha: "Men asbaha minkum al-yawma sa'iman?" Kush është për jush sot agjërueshëm? Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu tha unë. Për derisa pejgamberi alayhi salatu wasalam pyeti, do thot duhet përgjigje. Dhe nuk ka arsye të thuhet se duhet mos ti përgjigjesh dhe tamam të fshehur. Kjo është e refuzuar, sepse këtu kemi pyetjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe si pasojë e kësaj pyetje, erdhi përgjigja e Ebu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Kush është për jush sot me agjërim? Tha Ebu Bekri, ana, un. I tha ojë dërguar Allahu. Më pas bëri pyetjen tjetër, men ittaba minkumul yawma jinazatan. Kush për jush ka marrë pjesë sot në një xhenaze, në varrim, ka fal namazin apo e ka shoqëruar atë deri tek varresa, derisa është varrosur? Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu tha, unë, o i dërguar Allahu. Qala man at'ama minkum al-yawma miskina. Kush për jush ka ushqyer sot një të varfër? Tha Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, ana, unë, o i dërguar Allahut. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, men ada minkum al-yawma marida. Kush prej jush ka vizituar një të smur sot? Tha Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, ana.
Tha unë o i dërguar Allahut. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, mjtemana fi mrin illa dakhala al-janna. Kto cilsi, kto vepra, të cilat mblidhen tek një person, ai do të hyjë në xhennet. Ka thënë al-Qadi rahimahullah, shpjegimin e kësaj fraze, dakhala al-janna, do të hyjë në xhennet pa llogari. Se thjesht besimi është shkak për hyrje në xhennet. Këtu bëhet fjalë për një hyrje të veçantë, pa asnjë llogari. Dhe nuk ka çudi që Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu të thirret nga dyert e xhennetit të gjitha për hyrje në xhennet. Radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sahabiu më i mirë nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, khalifja i parë radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Nga dobit e këtij hadithit, përfitimet që marrim prej tij dhe përkujtimet, është el a'malu saliha sababu li dukhulil janna. Punët e mira janë shkak për hyrjen tonë në xhennet. Dhe se njeriu në çdo ditë duhet të furnizohet me to. Dhe nga këto vepra të mira janë këto të përmendurat në këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam. Agjërimi. Agjërimi për të cilin ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, se Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për të. Gjithashtu në një hadith tjetër ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Men sama yawman." Kush agjëron një ditë, pra fi sabilillah, ba'ad Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Ja largon Allahu fytyrën e tij nga zjarri 70 vjeshta, 70 vite. Një ditë. Kur është pyetur njëri nga salihunët, pa agjëron në ditë të nxehtë, tha e agjëroi për ditën që është më e nxehtë. Furnizohen për atë ditë e cila është më e nxehtë dhe më e vështirë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam gjithashtu tha: "Wasawmu junnah." Agjërimi është mbrojë. Ka gjunnet i ahadikum min al-qital. Ashtu si që mburohet, si që përdor mburojen dhe njëri për jush në luft. Ashtu është dhe agjërimi. Pasimi i gjenazes, qoftë në falin e namazit të gjenazes, apo pasimi dhe në varimin e ti. Në rastin e parë, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Falahu min al-ajri qirat." Ka një qirat me sevabe, shpërblime. E kush e ndjek derisa të varroset, falahu qiratani, ka dy qirate me shpërblime. Dhe kur është pyetur ç'është qirati, sa është qirati, ka thënë dy male me shpërblime. Në pasimin e xhenazes, përveç këtij shpërblimit, është tjetër vepër e mirë në të, që është përkujtimi i botës tjetër, që e bën njeriu të jetë më i gjallë, më i ndjeshëm, më shumë punues dhe i përgatitur për të ardhmen e tij të përhershme. Tjetër vepër e mirë e përmendur në këtë hadith është it'amul miskin, ushqimi i një të varfëri. Nga gjërat më të thjeshta në këtë kohë, ndoshta edhe kohë të tjera më parë, edhe një vepër që shpërblehet shumë. Sa që Allahu subhanahu wa ta'ala ka përgatitur dhoma
në gjennet. Limen elan el kelam. Pra të që flet but, flet ëmbël, i dashur. Jo i vrasht. Limen elan el kelam. O atëm e taam dhe ushqen të varfrin, nevojtarin. O salla bil lejli o nasun jam. Dhe falet gjatë natës, kur njerëzit janë në gjumë. Në një hadith kudsi, të regonë Allah subhanahu wa ta'ala dhe thot, duke e drejtuar robit të ti, istat'amtuke felem tut'imni, kale kefe ut'imuke wa anta rabbul alamin. Të kërkova për të ngrënë dhe ti s'më dhe, si të japë ty për të ngrënë dhe ti e Zoti gjithësisë, krijuesi i gjithçkaje, rabbul alamin. Kale istat'amaka abdi fulan, felem tut'imhu. Ole wa at'amtahu la wajadta dhalika indi. Të kërkoj për të ngrën ushim robi im filani dhe nuk i dhe, nuk e ushqeve të varfrin. Nëse do ta ushqe, do ta gjeja tek unë, shpërblimin e saj tek unë. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Besimtarët e ushqejnë ushimin, ushqejnë të varfrin, dhe nëse janë vetë në nevojë, ala hubbihi, ushqejnë miskinën, të gjorin, të varfrin, o jetimin, jetimin, o asira, sa që dhe ata që janë sklever, rob lufte, o asira, innama nut'imukum liwajhi Allah, ne ushqejmë ju për hirë të Allahut, kërkojmë kënaqësinë e tij, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nuk kërkojmë prej jush as shpërblim e as falënderim. Dhe tjetër vepër e mirë, men ada minkum al-yawma marida. Kush ka vizituar prej jush sot të smur? E nga dobit e kësaj vizite është të dhkuru ni'met Allahi alejk fi siha. Të kujtosh mirësinë e Allahut që të ka dhënë në shëndetin tënd. O të shkuruhu dhe të falendrosh Allahun Azza wa Jall për këtë mirësi. Gjithashtu në hadithin kudsi, Abdi maridtu falem të zurni kefe e zuru ka wa anta rabbul alamin. Robi im u smura dhe nuk më vizitove. Si të vizitoj dhe ti e Zoti i gjithësisë. Marida Abdi fulan falem të zurhu. Walau zurtahu la wajadtani indahu. Nëse ti do ta vizitoj atë, mua do më gjeje tek ai. Rujtjen Allahut Azza wa Jall, mëshirën e tij, shpërblimin e tij. Këto janë disa nga veprat e mirësisë. Wa hadha min fadlillahi al-azim. Kjo është nga mirësia e madhe Allahut Azza wa Jall, që ka bërë rrugë mirësie të shumëta, të cilat njeriu arrin xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Dikujt i është çelur mundësia, dëshira për këtë vepër, punon në të dhe arrin gradë të larta mirësie në të. E një tjetër i është çelur në një rrugë tjetër dëshira, mundësia, dashuria për atë punë dhe arrin gradë të larta në të. Të gjitha këto janë rrugë mirësie të bashkuara apo të ndara ndihmojnë dhe çojnë në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, që është xheneti Allahu azza wa jall. Në fund të këtij hadithi pejgamberi alayhi salatu wa salam thotë majtema'na fi mri'in illa dakhala al-janna. Këto cilësi nëse bashkohen tek një njeri, ai hyn në xhennet. Që do të thotë duhet të përpiqemi që të kemi llojshmëri veprash të mira gjatë çdo dite. Larmia e këtyre veprave shton dhe rrit gjallërinë e besimit, e ndjenjes së besimit në zemrën, në jetën e njerëzit. Ndryshe e kap monotonia jetës.
ushimi, gjumi, puna dhe haron përkupimin me furnizimin më kryesor që është furnizimi me veprat të mira, me veprat e devotshmërisë. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. روى مسلم في صحيحه عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ترانسمتون إمام مسلم صحيح ندي غا أبو ذر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. إتسلي ثوت سبيغمبيري صلى الله عليه وسلم كذن لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. بروسيت بيغمبيري عليه الصلاة والسلام نكتو حديث موسنا نفتسو أنغا فيبرة ميرا أسج أسج موسنا نفتسو أنغا فيبرة ميرا لسيكور ثيشت të takosh vëllain tënd të besim me fytyrë të çelur, walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Të takosh vëllain tënd në besim me fytyrë të çelur, mos nënveconi nga veprat e mira asgjë. Sa e sa transmetime e lajme nga lajmet e shkuara kemi se janë shpërblyer njerëz me shpërblimin kapital gjennetin Allah subhanahu wa ta'ala fi a'malin jesiratin amiluha, në vepra shumë të vogla e të lehta të cilat i kanë bërë. It të kunnara walau bi shiqqi tamra, ruhuni nga zjari sigur dhe me gjysëm ose një pjesë hurme, një pjesë hurme, jo të plot, jo hurme nga këto hurma tona, po hurme arabe që është sa gjysma e gishtit, një pjesë prej saj ta japësh sadaka, ta ndash me stejet dhe një të varfëri. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ruhuni nga zjarri sikur dhe me një pjesë hurme që e ndan për hir të Allahut subhanahu wa taala. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah thot sa vepra të vogla janë bërë shumë të mëdha për shkak të njetit, qëllimit, ikhlasit, sinqeritetit në atë vepër. E sa vepra të mëdha janë bërë të vogla, sikur mos jenë asgjë, për shkak të njetit, mungesës së sinqeritetit në veprimin e atyre veprave. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala të në bëjnë nga ta të cilët kërë dhe gjënë fjallën, ndjekin më të mirën, wa aqimi s-salat.